Di, nuk kam. MKRS-ja, dikush për MKRS? Jo. Shkresën unë e kom marrë për postimit Lorikit, nështë e keni postimin e Lorikut, e kom ba statutin tim. Do edhe Lorikit do bazu në shkresën. Në shkresën që në media është postimi Lorikut, mund edhe teksti Lorikut mund me pa atë postim. Se Loriku i... Jo, është zatë Loriku kom marrë shkresën. Për çka? Për çka i përfshin Lorikut, atë çka bën Loriku? Loriku që ka publiku një lajm, një shkresë unë e ka siguru, edhe cila u konfirmu nga zoti Shatri që është shkresë zyrtare e dërguar nga MKRS-ja në FFK. Lorik. Qa është i përfshin Loriku këtu? Jo, kjo shkresë u desh më dërgu më herët, do mendoj që është e vonshme sepse është desh 6 muaj ditë pasi është kry Kuvendi janarit 2023. E pse ka ndodhur kjo vonesë, sipas teje, pse ka ndodhur kjo vonesë? Po ke qenë prezent o Taulant. Urno? Ke qenë ushtrues detyre. Ke qenë që po thu, kam qenë edhe sekretar, që për mue edhe për këtë opinionin është konflikt interesi. Nëse ki me dy që ti që e pyet, për shembull, e ke pyet edhe kodin e atë avokatisë edhe tjera, ato nëse di, veç ky është komplet është konflikt interesi që atë që po thu ti që kom qenë sekretari federatës. Unë kam qenë sekretar me detyrat plota i emërun nga Komiteti Ekzekutiv ashtu siç e parasheh statuti. A ke qenë në kompaninë tonë këtë avokatisë për shembull kryesori që atë? Zoti Kosumi, a je mirë, si jeni? Shumë mirë, a je ti mirë se? Unë perfekt jam. Po, tash unë nëse jeti autoritet, e ki të drejtën e botës me dërgue ku do që mendon ti që... Po, du me kërku nëse mua s'më hin xhep, as më del për xhepit. Po, mua as më hin xhep, as më del për xhepit. Po, ty të ka hin xhep, të ka del për xhepit. Jo, ka vendim, unë e kom publiku, ka vendim të organeve kompetente lidhur me këtë çështje. Edhe që kanë konstatu s'ka kurrfarë konfliktit interesi. Vallai, jo, qëre, sa i përket jurisprudencës me bisedu me ty, unë s'kom asnjë drejt. Edhe nuk jam Jo, ki drejt, nuk jam lidhja, është nuk jam i barabartë me ty sa i përket jurisprudencës. Luta. Po tregoj unë Folësh ti tash me mua për futboll. Po tham çka ku është Arusha, ti ku janë për Televizori me ngjyra ish mbretëria që Se s'ka drejt me fol për jo, futboll Taulanti. Ama unë e thash sa i përket Taulanti ka qenë njëri i dytë federatës futbollit të Kosovës. Çfarë më kanë qenë edhe më herët edhe tjerë kanë qenë, po ku janë kanë? Ku, çka? Po pse, pse mos me fol, pse mos me fol Taulanti për futboll? Po le të fol më në personale në këtë. Unë s'muj me ndal mos me fol. Po jo është tu i fol do sena për shembull që kur ka qenë kur ka qenë prezident. A kërku ti jurist? Çka ku juristi? Ju kërku ti tash jurist. Është një cilësi e njerëzve. A bën ditë A bën veç përgjigje se. Jo, pastaj komentet po mi bë. Ma jep tani. Po thonë edhe një sen. Është mirë që çdo njeri i cili punon dikun, derisa tash aty, që aty me vepru. E jo kur del pe aty, për shembull mos ani me thonë që kjo kone keqe, që kjo kone mirë, që kjo kone. Aty për aty do të më mshosh unë. Unë jam mundu, zoti Kosumi, unë jam mundu me mishë me shpirt me ndryshu sa kam qenë brenda, i kom bën në mënyrë publike. Unë nuk është që kom dal prej qefit aty me një vesh me një ditë me diell edhe kom bën një statut. Unë jam mundu e din pjesë mbrendshme aty me bën ndryshime profesionale rëndësori. Kam bën sa kam mujt, po pastaj jam pengu në mënyrë jashtëligjshme nga menaxhmenti dhe i kam cek një pjesë të arsyeve pse kam bë. Po mendoj që ka edhe shumë pjesë tjera që hyn domene tjera, që është dashur organe tjera më marrë me ato gjëra. Edhe nuk është veç prej aty e kom bë. I kom bë arsyet tash ti mundesh mos me të pëlqy, mundesh me të pëlqy, mundesh me pas interesat në kushta. Nuk ka këtu se pëlqimi, këtu veç duhet me dy drejtësinë, çka tek qysh. Pëlqim, më pëlqen as më pëlqen është punë jeme. Mundesh me qenë i paguar për shkak profesionit, e di në normale është ajo. Edhe për ata mundi bë komente se për me kanë ti ke qenë me pas profesionalizëm në futboll. Për me kanë i pagu, veç duhesh me shku ty në bank me të këshyr për shembull sa je pagu për federatës, edhe masaj folëm. Po unë jam paguar për federatës së futbollit të Kosovës. Kur jam kanun në futboll që si pagu 90 91 ti s'di ku je kanë, a ke ekzistuar jo? A ke ekzistuar? A paguash tash zoti Kosovë? Ku je kanë, veç ka thëm. Jo. A paguash tash zoti Kosovë? Veç ka lidhje, nuk ka jashtëligjshme mos u bë. Jo, unë s'jam as federatës kurrë s'kam. Hiç. Nuk jam. Nuk jam federat. Unë s'ka gjatë keq atë edhe mu pagu, jo, po mendoj që nuk e ki opinionin tëndin, më shumë e ki opinionin të shpirë, mendoj që edhe ti me bë me thirr nesër diçka, punën teme profesionale, me siguri shkaj. Edhe punësona më njerë. Me ba me më thirrë, Edhe nesër shkoj edhe federat. mirë bën, se ka nevojë për profesionista, ka nevojë Profesionin për tem.